Në 62 nenet e statutit të rit Partisë Demokratike e quajtur të krahut të vulës, Lulzim Pasha ka vendosur rregullat e organizimit këtë radhë pas Aliberishën. Një prej përcaktimeve është drejtimi i grupit të deputetëve, frerët e të cilëve do t'i marrë vet Lulzim Pasha. Me ndryshimet e nenit 48, kuvendi ka shkarkuar Gazmend Bardhin nga kjo detyrë dhe është vendosur automatikisht Lulzim Pasha. Edhe vet kryetari i demokratëve do të vazhdojë të zgjidhet me një anëtar një votë, por është hequr përcaktimi që detyron ndërheqjen në rast të humbjes së zgjedhjeve parlamentare. Edhe kompetencat e sekretarit përgjithshëm do të tkurren me statutin e ri, ku ai nuk e ka më të drejtën të zëvendësojë kryetarin kur ai është në mungesë. Nga ana tjetër, nëse sekretari i përgjithshëm nuk është në detyrë, kryesia mandaton një tjetër kryetar për jo më shumë se 3 muaj. Në kuvendin kombëtar për shkak të funksionit janë ish presidentët, ish kryeministrat, ish kryetarët e kuvendit dhe ish kryetarët e PDSH-s, por me kusht që të jenë anëtar të kësaj force politike në këtë mënyrë. Automatikisht përjashtohen Sali Berisha, Jozefina Topalli dhe Bamir Topi. Të funksione nuk janë më pjesë e këshillit kombëtar, për këtë të fundit e drejta e delegatëve u jepet dikve. Një tjetër rregull i ndryshuar në statut parashikon edhe përjashtimin nga antarësia e personave që kanë kandiduar për subjekte të tjera. Ky vendim thellon edhe më shumë përçarjen mes Bashës dhe Berishës. Ndërkaq, kryesia e degës do të qëndroj pa kryetar për më shumë se 6 muaj, ndërkohë mbledhja e kuvendit kombëtar është mbështetur nga një pjesë e mirë e deputetëve të Partisë Demokratike, çka sinjalizon edhe një tjetër përplasje në kuvend.